Avokati Arben Langozi ka publikuar një skandal që lidhet me kreun e KQZ-s, Ilirian Celibashi, teksa thot se Celibashi është një ndër zyrtarët e lartë më të korruptuar në Shqipëri. Me anë të një postimi në rrjetet sociale, Langozi shkruan se kreu i KQZ-s dyshohet se është përfshirë në skemën e pastrimit të parave në bashkëpunim me Fatmir Mediun. Avokati deklaron se Celibashi ka patur detyrë të bazohet në ligj në momentin e dhënies së vendimit kundër Hajdarit të bashkisë Kuçov, por sipas tij, Celibashi nuk merr përbaz vendimin e gjykatës së lartë. Postimi i plot. Ilirian Celibashi padyshim është një ndër zyrtarët e lartë më të korruptuar në Shqipëri. Ai dyshohet se është përfshirë në skemën e pastrimit të parave në bashkëpunim me Fatmir Mediun. Ai në jo pak raste mban qëndrim skandaloz, antikushtetues, korruptiv, të ndikuar në vendimet e dhëna prej tij në krye të KQZ-s. Një ndër rastet të dyshuar korruptiv është edhe vendimi i dhënë ndaj kryetarit të bashkisë Kuçov Kreshnik Hajdari. Celibashi ka pasur detyrë të bazohet në ligj në momentin e dhënies së vendimit kundër Hajdarit të bashkisë Kuçov. Celibashi i partisë vlerëson dhe e konsideron të marrin përbaz dhe si analogji vendimin e vet dhe vendimin e gjykatës administrative të shkallës së parë dhe nuk merr përbaz vendimin e gjykatës së lartë. Skandali provohet si më poshtë. Gjykata e lartë në vendimin penal të datës 24/2023 me numër 53805/0055/118 i regjistrit themeltar numër 00-2023-15-69 i vendimit 215 në pikën 22 të tij ka mbajtur qëndrimin si më poshtë. Referuar për mbajtjes o formularit të vetë deklarimit, i dal në zbatim të ligjit numër 138/2015, i miratuar me vendimin numër 17/2016 të kuvendit të Shqipëris, kolegji vlerëson se subjektet deklaruese që përsaktohen në këtë ligj, kanë detyrim të pasqyrojnë në formular çdo dënim penal të formës së prerë të dhënë nga një autoritet gjyqësor shqiptar apo i huaj, pavarësisht llojit të veprës penale dhe llojit të masës së dënimit të dhënë. Ndërkohë, sipas arsyetimit fantashkencor të zyrtarit të dyshuar të korruptuar Celibashi, dhe pikërisht në vendimin e Zotit Hajdari thuhet se duhet të deklarohen vetëm shkaqet që e ndalojnë kandidimin. Nëse shkaqet mungojnë, atëherë subjekti nuk ka asnjë detyrim të deklarojë çdo gjë tjetër që nuk përbën shkak ndalim për të marrë një funksion publik. Pra gjykata e lartë thotë se duhet deklaruar çdo vendim penal, ndërkohë Celibashi thotë se nuk ka detyrim. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.